219 monumente kulture rrezikojnë që të shembe në të gjithë vendin. Restaurimi i tyre do të kushtonte shtetit shqiptar 1.6 milion euro. Në seancën dëgjimore me Ministren e Kulturës Mirela Kumbaro të Komisioni Parlamentar i Medias dhe Mjeteve të Informimit Publik, është diskutuar çështja e dëmtimeve të disa monumenteve të kulturës për shkak të rreshjeve të ditëve të fundit, të cilat sipas ministres janë 219 objekte të cilat rrezikohen nga erozioni. Është ura e Hoshtevës, e ndërtuar mbi lumin e Zagorisë, Drejtoria Rajonale Gjirokastrës, edhe më parë kishte evidentuar problematika në këtë urë. Ishte e pamundur që për shkak të nivelit shumë të lartë të ujit, ndërhyrje të kryeshin në këtë periudhë të vitit. Edhe Kalaja e Gjirokastrës ka pasur një situatë të rënduar, por ndërkohë sigurisht paraqet edhe problematika të shumta, të mbartura jo thjesht në vite, por në dekada, të cilat kanë të bëjnë në fakt me qëndrueshmërinë e shpateve mbi të cilët ngrihet Kalaja e Gjirokastrës. Në fakt, dëshmi e kësaj problematike është edhe, e shohim dhe në disa studime të cilat janë kryer në vite. Nga prezantimi doli që juve i kishit bërë çdo gjë dhe ishte thjesht natyra. Këtu na keni dhënë 219 objekte. Po, e përmendat njëtën shifër. Drejtoresha juaj thot 190 objekte. Në relacionin që i keni dërguar, komisioni thonë 67 objekte. Objektet i heri vini, heri hishni, sepse doni që ti hishni nga objektet të mbrojtura në trashëgimin kulturore, sepse fillojnë kullat, fillojnë interesat. Kalaja e Gjirokastrës po shkatrohet. Urat për rreth po shkatrohen. Zonja ministre foli, po zonja ministre nuk tha. Realisht, çka ka bërë të prandaluar? A i ishte një shkatrim i paralajmëruar. Mos harojmë dhe një gjë tjetër, zoti Shehu, që në vitin 2012 UNESCO vuri alarmin për Gjirokastrën, se vërtet është ashtu siç thoni ju, sepse vërtet kishte asnjë lloj, nuk kishte asnjë plan. Megjithëse ishin harxuar jo pak para edhe tek banesa e kabilatëve, ndërkohë që sot janë vetë gjirokastritët që flasin për një cilësi restaurimi, si radh ndonjëherë të gjithë qafës së pazarit. Për sa i përket monumenteve të kulturës, ministrja nuk do të mbaj përgjegjësi me të gjitha urat që mund të rrëzohen nga kohë e keqe në gjithë Shqipërinë. Po, do ta përgjegjësojmë për punën që ka. Do ta kritikojmë për ato që nuk e kanë bërë. Po, kritikojmë, pastaj përgjegjësojmë. Jo, ti je realist. Do çase, po. Jo, ne realist. Jo, ne realist. Po fut në kull të qendrën e Tiranës dhe ta hapim kontar. Po skadrohet kala. Ato që kanë bërë do bëjmë shumë. Po zhdukni historinë, po zhdukni monumentet e kulturës.